Donald Shehu. Mirëmëngjes. Donald, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Aldo. Mirëmëngjes. Është një temë, domethënë, temë. S'është temë, më lepër nga cfim si pyetje tonë më thanë. Por në thel përmban atë luftën që Robi do, fail, fail. Në fund të ditës, për fjala vjen 1 milion euro. Çfarë është një vit brenda? Ha? Një vit? Një vit nuk është asgjë në fakt. Ishte përgatitur për më tepër, më duket. Po s'ka rëndësi numri vitit ose shumë e parave. Ajo ishte, më të pyrë e parë që kësha të menduar në momenti që të më bërit pyrëtën, do ishte sa ko. Më të pyrë e parë, ato dhërë që të mërë e brënda. Në gjithë e vetë. Ose të apojit pyrëtën dushe, dhe ishte sa ko e mba mba. Po shiko, unë mendoj pak edhe nga ana e profesionit tim. Sepse unë mendoj që unë dhe disa njerëz të profesionit tim e pak me fat, sepse mund të realizonim këtë gjë edhe pa na u dashur realisht jemi në burg duke nëse do më ofrohej në një film për shembull. Do isha shumë komod. Mirë, do ta realizoja shumë mirë. Është tjetër gjë që X-i apo Y-i shkon në Greqi apo në Itali për ca para dhe kthehet pas sa viteve, dhe është tjetër gjë kjo tjetra. Pa tjetër, ishte në formën e shakas, po besoj që për një vit do ishte asgjë. E bëja vëllai, ha? Besoj që. Po, i bëja për zotin, i bëja. Pra, të ta bëj pyetje ndryshe tani. Për 1 milion euro, ti shet lirinë tënde? Pyetje me për 1 milion euro e shet lirinë tënde? Ishte pyetja? Mendoj që dëgjoj po e mendon. Jo, nuk e di se më erdhi tani, po nuk e di, do të them është vështirë pak. Kjo pra është lufta, kjo është lufta. Lufta me ndërgjegjen, lufta që duhet bësh me veten. Mhm. Sepse duhet mendosh çfarë ndodh atje brenda. Gjithë kemi dëgjuar shumë gjëra që po sikose çfarë ndodh atje brenda nuk di, janë sapuni, nuk e di, janë shumë gjëra që. Po sapuni ku ta gjej? Ndoshta edhe çfarë krimi do bësh jashtë, se tash nuk marr parasysh kjo, mund të ndjeki për dhe për gjithë jetën pastaj. Imagjino si arritëm me zgjidhje llojin e krimit. E vërtet, duhet menduar edhe pjesa e krimit se çfarë do të bësh. Korrupsion është. Korrupsion, por shiko, çdo gjë harrohet. Mund të të vrasje. Me përpagim. Çudhia më e madhe 3 ditë zgjat pa. E qartë. Pra, domethënë, nuk është se është një dilemë e madhe, thell. Po kur shikon, ne jemi të mësuar pak me atë pjesën e parave dhe kur shikon atë pjesën e lekëve të tundon pak. Po sigurisht. Nuk mendojmë se çfarë do të përjetojmë brenda, po mbase mendojmë pjesën e lekëve ose interesi. Po çdo bësh kur të lehtë. Është një pe, sigurisht. Është ajo që tha ti unë, domethënë që do të mbesi për gjithë jetën ajo gjë. Është qartë. Ne shqiptarët kam përshtypjen mendojmë pak më shumë për pjesën e parave. Po tani edhe prandaj duam sa duam, po mjafton të marrim lekët. Jo, më nuk është e shqiptarët ajo. Edhe në Francë ke sa duash për atë punë. Nda vi që bje, si e të nga. Unë frate është shumë i dashur, të roj punë të mbarë dhe me gratë djeta. Gjithë të mija. Faleminderit, urime dhe ju për emisionin. Faleminderit.